knajsi e vogël. Njëherë një kohë, në një fshat të vogël në Francë, jetonte një grua e cila quaj Mademoiselle Ariel. Ajo jetonte e vetme në fermën e saj dhe ishte mjaft e kënaqur për këtë. E dini, ajo ishte një nga ata personat që interesohej për të qenë më shumë praktike se sa të zbavitej e të argëtohej. Valiz, hiq atë veshje, nuk do punosh dot me të. Është kaq e bukur sa kisha dëshirë t'ua tregoja atë mademoiselle. Mademoiselle Ariela vishej vetëm me këpucë me qafa, me një palto të trash dhe me një kapele për të ruajtur nga dielli. Mademoiselle nuk besonte tek dashuria dhe kur nuk ishte menduar të martohej. Dhe në moshën 20 vjeçare, ajo kishte refuzuar menjëherë një propozim, për të cilin edhe në moshën 50 vjeçare nuk ishte penduar ende. Ajo është krejt e vetme në këtë botë. Jo, krejt vetëm, pasi ajo ka zogj, ka lopët dhe një çift mushkash për t'i bërë shoqëria saj. Mos fol kështu, je vërtet një vajzë prap. Një ditë, mademoiselle e gjeti veten në një situatë mjaft të çuditshme. Shinja e saj, një grua e re e quajtur Odile, u shfaq në shtëpinë e saj së bashku me katër fëmijët e saj të vegjël. E nderuar zonjë, më duhet të shkoj tek nëna ime. Ajo është shumë e sëmurë dhe nuk mund t'i marrë fëmijët me vete. Ndërkohë edhe burri është jashtë qytetit. A mund të kujdeseni për ca kohë për ta? E pa mundur. Si mund të duroj dot unë fëmijë që më sillen në për shtëpi? Mademoiselle Ariel, të lutem, mbajini ata për mua derisa të kthehem. Nuk do t'ju shqetësoja nëse do kisha ndonjë zgjidhje tjetër. Ju lutem. Odile nga halli ja bëri kokën lëmsh mademoiselles dhe në fund nxitimthi vendosi që t'i mbante fëmijët. E po mirë. Mademoiselle Ariel, shumë faleminderit. Dhe kështu u largua në një karrosë mushkash. Mademoiselle vështroi fëmijët dhe pyeti veten. E sa e vështirë mund të jetë kjo? Gjithsesi për ca ditë dhe kjo do të mbarojë. Por këtu, mademoiselle e kishte gabim. Ajo mendoi se nëse do i ushqente fëmijët mirë, ata thjesht do flinin dhe çdo gjë do shkonte mirë, por nuk ishte kështu. Mademoiselle, duar e qenë lule shtrydhesh. Unë nuk kam nga jo, kështu që ti duhet të hash çfarë të ketë. Tani mos bëj lafe dhe ha. Unë nuk e dua këtë. Mademoiselle, Elodin nuk e zë gjumi, po nuk hëngri reçelin e saj. Dhe nësë ajo nuk fle, ajo fillon të qaj. Të qaj? Për pak reçel duhet të qaj? Nuk e dua. Që më gjeti. Kujdesi për fëmijët, mademoiselle Arielës ju duk një gjetë mershme. Për më tepër, nga ta dinte ajo se Marceleta qante gjithmonë kur dikush i fliste me zë të lartë dhe urdhërues. Zot. Të nesërmen, duke i sikur mademoiselle Ariela u njoh me pasionin e tinomit për lulet. Por kjo ndodhi pasi ai kishte këputur të gjitha zambakët dhe trëndafilat më të mirë të kopshtit. Ai është më i prapti nga ne. Zot. E gjora mademoiselle, duke u ndjerë pa shpresë, filloi t'i qahej Rubit. Të kam thënë, Rubi, se unë nuk jam e zonja për këto gjëra. Mademoiselle, mos u bëni kaq e ashpër me veten tuaj. Më dëgjo, po ju them diçka. Ka plot gjëra që duhet të dini lidhur me rritjen dhe kujdesin e fëmijëve. E para, ti doni ata si fëmijët tuaj. Mademoiselle ishte pak e tronditur nga kjo. Me dashuri, ajo nuk ishte dashur kurrë asgjë në jetën e saj. Do shta fermën në cilën jetonte, por kjo ishte tjetër gjë. Ndërsa qëndronte vetëm dhe e turbulluar, duke menduar për fjalët e Rubit, Elodia ju afrua saj. Zonjë, kjo është për ju. Kjo? Për mua? Më thuaj, çfarë duhet të bëjmë me këtë?
Ju duhet ta vendosni atë në kokë. Kështu duhet? Mademoiselle Ariel duke shumë e bukur, vërtet. Mademoiselle ishte shumë e befasuar me ato që i kishte thënë Elodia e vogël. Ajo nisi të ndjente diçka të ngrohtë brenda rahorit të saj. S'më kishte ndodhur. Dhe ndërkohë që ditët kalonin, Mademoiselle shumë shpejt filloi të mësoi se të kesh fëmijë përreth nuk është dhe asgjë e vështirë. Ajo më në fund kuptoi zakonet dhe sjelljet e tyre. Mademoiselle, unë nuk mendoj se mund të ha më sallat. Jam plot. Po atëherë mendoj se nuk do mund të hash as tortën e madhe me çokoladë që bëra sot. Çfar? Gjërat ndryshuan rrënjësisht në shtëpi. Mademoiselle kishte veshur përparse të bardhë në kuzhinë, diçka që ajo kurr nuk e kishte përdorur. Tani vogëlushja Elo, duart e tua të vogla që ngjesin nuk do ta ndotin më bluzën time. Megjithatë, atë natë Mademoiselle u befasua shumë nga vetja. Natën e mirë. Mademoiselle. Natën e mirë, i dashur. Teksa kalonte për të parë fëmijët tek flinin, ajo u ndal tek shtrati i Elodis. Elodie, dashur, të zuri gjumi? Elodia u përgjigj përmes frymarrjes së saj të qetë. Pa pritur, Mademoiselle Ariela u emocionua aq shumë sa që ajo e puthi lehtë mbi kokë dhe doli me nxitim nga dhoma. Të nesërme në mëngjes, të gjithë fëmijët erdhën në dhomën e ngrënjes duke bërë zhurmë, ndërsa Elodia dukej se ishte me humor të mirë. Zemër, Elodi, ke fjetur mirë mbrëm? Po, për para se të fria, Mademoiselle erdhi pranë meje dhe më puthi. Çfar? Unë mendoja se ti po flije. Shiko, shiko, Mademoiselle, pra ti vërtet e paske puthur, ë? Faleminderit, Mademoiselle. Kjo gjë i befasoi që të gjithë. Nga ana tjetër, Mademoiselle ishte e sikletosur për të thënë diçka, por në fytyrën e saj të ashpër, ajo ishte mjaft e lumtur. Dhe kështu, në fund të dy javëve, Mademoiselle Ariela ishte mësuar mjaft me fëmijët. Dhe ajo asnjëherë nuk u ankua. Një pasdite, ajo ishte ulur jashtë duke shikuar larg, kur pa pritmas, pa një karros me mushka duke ndaluar në shtegun e saj. Kush është ajo? Më duket sikur e njoh. Qënka Odil! Erdha, Mademoiselle, nuk theva. E ku janë fëmijët e mi të prap? E dashur, ku janë ata? I nome është në depo, Marcelete dhe Marlene janë të stalla dhe Elodi. Ku është Elodi? Qënka këtu. Dërsa Ariela i thëriste fëmijët, të gjithë erdhën dhe përqafuan nënën e tyre me shumë gëzim. Duke i thënë lam të mirë Mademoiselles, ata u larguan në shtëpinë e tyre. Kjo shtëpi gjithmonë ka qenë kaq e qetë? Mademoiselle shikoi shtëpinë e saj tashmë të zbrazët. Ajo ishte mësuar kaq shumë me zhurmat e këmbëve, me shpërthimet e papritura të qeshurave dhe të grindjeve. Dhe tani, të gjitha këto ishin zëvendësuar nga heshtja. Kjo gjë atë e trishtoi shumë. Nuk e kuptoj pse ndihem kështu. Po shkoj të marr një filxhan çaji në kuzhinë. Shumë e mërzitur, ajo shkoi në kuzhinë. Me duart që i dridheshin, ajo e vendosi tavën në sobë dhe kret papritur filloi të qante. Veç të qartë që bëri, ajo u lëriti dhe bërtiti në mënyrë të tmerrshme. Mademoiselle, çfarë keni? Fëmijët u larguan. Mademoiselle, kaq shpejt ju mori malli ju? Mos u shqetëso për këtë. Jam shumë e sigurt që i keni bërë këta fëmijë shumë të lumtur. Rubi e ngushëlloi Mademoiselle-n e trishtuar. Së bashku, pasi pin nga një filxhan çaji, filluan që të ndiheshin më mirë. E di që të mungojnë fëmijët, madje
edhe ti nome, ai trazovaçi më i madh. Ka një zemër shumë të pastër, Rubi. E pash të kujdesej për zogjt e pulave. Po për binjakët, çfarë thua? Oh, sa të lezetshme janë. Këtu kam një poezi të shkruar nga ato të dyja. Mirë, atëherë për Flonë e vogël nuk kam nevojë të të pyes, se ta ka fituar zemrën. Si heq dot nga mendja. E di, Rubi, dashuria që në kam më shumë nga çdia unë. Ata fëmijë ishin? Ishin gëzimi i vogël. Dhe nuk ishte ma ajo mademoiselle më pashme. Fëmijët e donin shumë dhe nuk e lanë më vetëm. Ata e vizitonin atë pothuajse çdo ditë. Edhe ajo u akthente vizitën në shtëpinë e Odiles. Dhe shumë shpejt, spuluan se edhe pse të ndryshme nga njëra tjetra, ato kishin interesa të përbashkëta. Kuptova se nuk i kisha dhënë mundësi dashuris, por është mirë ta lejosh atë. Dhe kështu, Ariela jetoi një jetë të këndshme, sepse ajo ishte shndruar në një tjetër njeri nga ajo zonja me zemër të ftohtë që ishte dikur. Kishte mësuar që vetëm duke i hapur derën dashuris dhe gëzimeve të vogla të jetës, mund të jesh njeriu më i lumtur në botë.